koncepti antikrishtit është një figurë shuar në tradita të ndryshme fetare. I lidhur shpesh me mishërimin e së keqes dhe si një kunderforcë në taj planit hynor të zotit, antikrishti lua një rol të rëndësishëm në tregimet apokaliptike. Në kryshtërim, antikrishti shihet si një mesia i rejm që të qfaqet për para ardhjes e dytë të krishtit. Kjo figurë përshkruhet si një mashtrues, duke quar shumë njerës në rrug të gabuar, me mësimet e rëmë dhe përëmtimet e fuqisë së kësoj bote. Si pas të olegjisë së kryshter, qëlimi përfundimtari antikrishtit është të sfidoj sovranitetin e Zotit dhe të kryoj kaos në bot, duke hapë rrugën për betejen përfundimtare, mi disë së mires dhe së keqes. Në islam, koncepti antikrishtit përmendet si dëgjallit, Besohet se Dejali është një mesia i rem, që do të shfaqet në fundin e kohës, duke përhapur për korupcionin dhe gënjeshtren. Tradita islam e thot se Dejali do të zotroj fuqit të mëdha dhe do të mashtroj shumë, duke sfiduar mësimet e vërtetat të islamit dhe duke i larguar njerëzit nga zoti. është të rëndësishmet të kësohet se konceptu antikrishtit nuk është ekskriziv për këto dyfej është faqur edhe në format të tjera të ndryshme, në kulturat të ndryshme dhe për historisë. Ideja një kundërshtari përfundimtar që kërkon të prish rendin hynor dhe ta qoj njërzime në rrug të gavuar, ka vazhduar në shumë forma, duke i bërje hon ma gjepsjes së qëndrueshme të njërzimit me betejen me disëmires dhe së keqes. Kemi par bashk storien që flet për emisionin e sotëm komplot, po e nisim me profesori Mustafa Bajrami edhe për shka këtë profesionit tua i prasi teolog, po e diskutojmë një qështje që është për dëgjallin apo për antikrishtin. Para se të kalujem tem se kur dhëtë vjend dhe në cilin vend, dojë i spigujem shikuzve se qëfar është antikrishti apo dëgjalli dhe qëfar përfaqësën si pas fes? E, dy nga katër borimet kryesore të islamit si fe dhe si jurispodens janë Kurani dhe Sunneti. Ju ini me sa di une, e, doktore e shkencave të e, juridike pa. dhe e, i kuptoni saksish se gjithë të thët një kushtetutë apo një, një shkoll ti ketë borimet dhe si funksionon pastaj dhe një e, e refleksioneve nga borimi më të tjera. Po. Të kligjet tjera. E, në Kur'an dhe gjalli nuk përmenet në asë vend. Nuk përmenet. Me gjithë që është borimi i parë nga katra, i jurisprudencës dhe fesë islame, Kur'ani, në Kur'an nuk përmendet dhe gjalli asni Por, ku përmendet? Por, përmendet në synnetin e pejgamberit, Alehi Sëratu Vësallam. Për shikusit, qka është synneti? Synneti është tërsia e jetës dhe veprimtarise pejgamberit ton, Alehi Sëratu Vësallam. Që dëmë thëtë, hadithet, hynë, brenda synnetit, hadithet janë thënjet, e gojore të pejgamberit aleselam, heçtja e ti është synnet, veprimet e ti synnet, urdresat dhe ndalesat. Kjo është synnetit. Në hadithet e pejgamberit, pra, në një nga degët e synnetit, për dëgjallin flitet e, në shumë vende. Pra kemi num, e, hadithet e numurta të cilat flasin për dëgjallin. Dikush, kse, mund dikush mund të është vetë këtë. Këse profesor në Kuran pra nuk përmendet dhe në hadith po? Pikër ishtë këtë deshtë të të them. Pyetja pse Kurani nuk e përmend një qeshtje apo dëgjallin shikuar nga perspektiva e dispozitave islamike është një pyetje që nuk korespondon me realitetin kuranor dhe me madheshtin e Allahut. Shkët pyëtja më e mirë, jo në këtë rast, jo pëse mm. pyëtet, por këtë deshta ta them, e, kur Allah, e, në fakt Allahun nuk pyëtet, pse nuk e ka thën këtë, apo pse e ka thën këtë, Pse nuk e ka bërë këtë, apo pse nuk e ka bërë pëtë. Por pyëtja më e afert realitetit dhe madhështisë e Kur'anit dhe Allahut të madhërëshumë, <të> dhe të ishte, qëfar është urtësia në thënjen e kësaj qështje ose përmendjen e kësaj qështje në Kur'an dhe qëfar është urtësia e mos përmendjen se kësaj mm -hmm, qështje po. në Kur'an. Edhe tek besushmëria, tash, pra, kemi... që të besuot gjithë shka që vetëm shkruhet në Kur'an. Ajo është e domës dëshme. Po, po, edhe kjo me qenë se nuk, nuk nës, shkruhet, po. nës, pra me qenë se nuk përmendet, atër është faktit të besushmëria. E, tash, një gjë e cila nuk përmendet në Kur'an, por përmendet vetëm në hadithet e pejgamberit, po. as pak nuk e vlerësën, atë as pak nuk e vlerësën e, peshen nuk e ati peshen. entiteti. Po, po. Përshka, Allahu Gjellëshanu hu thët, ma jenë ti ku anil hewa, in huve illa, wahjen juha. E, kujdes, në një farforme. Ate që e thot pejgamberi, nuk e thet nga mendja ti, por është shpalje e cila i ka ardhur në përmes Gjibriljet. Pra edhe hadithet e pe i gamberit, në një mnyrë apo tjetërën, e kanë burimin të këmësimet e mësuesit të ti Gjibriljet dhe kë marjen e vahjet e shpaljes e revelatës nga Allahu e, dërguar njeriut. Ky proces i shpalje, komunikimit në përmes shpaljes nga Allahu të Muhammedi a.s. quhet revelat, apo komunikimi i Zotit me egzistencen në përgjësi, qoftë në përmes fjalve si Kur'an, qoftë në përmes ligjeve të cilat i ka akomoduar në natu. Oke, okay, atërë dalim po të tema, pra se si, si e përshkruajnë uh, hadithet uh, dhe gjallin? E, ose Biblia ja, antikrishtit. Në Sahihun Buhari, një nga koleksionet më të rëndësishme të haditheve të pejgamberit, a janë katër janë gjash libra ose gjash koleksione kërësore të haditheve ku janë të shkruara, të klasifikuara dhe të akomoduara si mbas temave dhe si mbas të haditheve, varsisht ka hadithe të numërta, mos ta apërseriti rrët dëgjallit. Në një nga këto hadithe të cilat transmitohen në Buharion, e, në Sahihul Buhari, pra në një nga përmbledhjet e haditheve, Mohamedi Alehi Sëratu Vësëlam pas ka thënë se nuk ka sprov më të madhe për popullin tim në të ardhman se sa sprova e dëgjallit. Një nga shumë hadithe. Do me thonë, sprova me madhe për njerëzimin do të jetë sprova e dhe Në një hadith tjetër, përshkak të peshes dhe rëndësis, mbase rëzikut permanent që i vije njerëzimit nga dhe gjallit, pe i gamberi Alehi Sera Vosram, në një hadith të ti transmitohet se pas zhdo namazi ka bër dua lutje të Allahu duke thënë o Zot më ruaj nga sherrri dhe sprova e dëgjallit. Ka hadithe të tjera, një nga ato, mos ta me me hadithe shumë, kur Muhamedi alayhi salatu vesselam në një rast paskësh thënë se nuk ka asë nga pejgamberet para meje, që nuk ja ka tërhequr vrejtjen popullit të vetë, në lidhje me rëzikun që i vijen njerëzimit nga dëgjali. Arja e dëgjali para lëndron fundin e botës. Po, vazhdo në hadithi, po? thët, para Edhe unë u atërheqi vrejtjen, por dua të shtoj diqka qka pe, nga mbere tjerë nuk e kanë shtuar. Dhe qështë ajo, dhe gjali është qenje njërzore. Nuk është diqka e jashtë toksore, nuk do të vije nga jashtë, por do të jetë nga njërzit Një me predispozita përgaditje fizike, përgaditje psikologike, E, që do t'i bojnë shërë njeriot. Duk e dashtë e përfundue si hyrje këto, për hirtë të, të shikuzve, fjallat dhe gjallë, rjedh nga gjuha arabe, dhe gjelle, që dënë të thëtë mbulim Mashtru. i se vërtetës, apo gënjeshtar mm -hmm. apo mashtrues ekstrem. Dhe këtë dhe gjallë, për të cilën ne po flasim, është aq i aft, dhe i sofistikuar në përgaditje në kurthave, gënjeshtrave dhe mashtrimeve, sa që njerëzit, kur paracitët aj, jo që do të fillojnë të besojnë se është profeti Zotit, por është vetë Zotit. Vetë Zotit. Um, si do tjetë emri ti? Emri ti dhe gjallë. Kështu do tjetë? Po, është një, një, një hadith i, i Muhammedit Aliseram që... E, e përmen se dhe do të kënë formën, nuk po më emni, i një e, arabi që ka jetu në kohën e injerancës, koha injerancës në fenë islame cilë sohët koha e cila ka qenë deri para ardhjes e islamit, mbase mm -hmm. jo injerancë në kuptimin e dituris dhe njëhoris, por islami fjallën injerancë e qua në kuptim të besimit ose mos besimit, besimit cilin, të drejt dhe të shrembëruar. Në cilin të, të tjepë, nga cilin vend? Tash, si pas haditheve të Mohamedit a.s. dhe interpretatorve të haditheve, me siho dhe të e, paracitet, diku në mes Shamit dhe Irakut, ose në Biladu Sham, në të cilin Biladu Sham, hën edhe Izraeli, Izraeli. i të nëshëmë. Pra kemi për një hyrje në interpretim edhe të vetë temës për Dejgjallin apo për Antikrishtin. Arjanet të ju keni shkruar, pra, edhe keni dhënë edhe, më duke të dhe intervista lidhje me Dejgjallin, duke thënë që ajë veçmë është në mesin tonë, mesin e njerësve. Po supozohet se është njëri nga, nga predispozitat për të qenë aji, se bazuar në në thënjet profetike, të cilat janë shpjeguar dhe është përshkruar ë uh, apo antikrishti uh, nga vet profeti Muhammed, uh, po paqja mëshirë uh, dhe mëshira e Zotit qof mbi të. Thotë që tiparet e tij e e e karakterizojnë këtë personalitet. Po para se më ardhte kjo krenare, na duhet të më thonë se ndoshta edhe pak një plëcim të profesori, shka është dhe gjalli, kush është, mm -hmm. e, kur kur ka me dalë popull, nga cili popull ka me dalë. Po, e tha, e tha profesori, pra Ga është mundet me shenë si izraelit. Nga popull i sire gjenë për mendet, po, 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 dhe nuk deshte me e zhatë jo, për shumë uh, se më zderë jo, sikur nuk jo, e jo, dhe është të bëjmë po, interaktivitet. Me gjithë respektin, po, profesor, që po. është, e tha, po, unë vishë deshte me dhonë që ai do të jetë mesia, profet, mesihull dhe gjatë është profet, profet i kujt. Zatë edhe gjojnë arabë bequhet Mesihut dhe Okej, okay, po, se pra, po. kjo ishte pytja se si po, do ta këtë emri. Eh, eh, Mesihut dhe gjallë do eh. më do... Mesia, do vedon, po. Mesia, mm -hmm. mesia arabët, muslimanët, i thojnë dhe gjallë. Do më do, Mesihut profeti mashtrues. Po, po. Tani, Kush është ky profet edhe a ka zbritur dhe si e ka përshkruar? Inter... Po e, e ka, e ka interpretuar. do të jetë në tokë, pra do të lind këtu, nuk do të zbras. Është një transmetim i thënies profetike të ë profetit Muhammed, ku thotë se me daljen e tij në tokë, ai do të çeveris për 40 ditë. Një ditë sa një vit, një ditë sa një muaj, një ditë sa një javë dhe ditët e mbetura do të jenë ditët si të zakonshme të tokës ja. tonë. Pra, në momentin kur dëgjalli dhe, dhe kjo sprov e, e Zotit për njerëzimin e, do të zbres në tokë, në dimenzionin tonë. Mm -hmm. A i do të qeveris për 40 dhe dit, një ditë sa një vjetë. Po para se me thonë që so ka me qeveris, ku do të zbret a i, ku do të, do të jetë prezentë është një ë, transmitim tjetër i thënjës profetike, ku thotë se nga ë, timi, timi dhiju është transmituar thënja se aji e ka të kuar dhe gjallin të lidhur në një ishull i cili ishull predispozohet të jetë ishull i trazirave në tokë. Dhe duke bo analizën e këtyne 40 ditve të qeverisjes, dita e parë një, një ditë sa një vit, një vit i kemi 365 ditë. Do të dhënë 365 vite do të qeveris nga në fazën e parë. Që i bije se qeverisja në sistemin e, kohor tonin e dhe gjallit ka përfunduar me qeverisjen e qeverisjen flotës dhe monedhës britanese, pra të bretë, britanis. Edhe realisht me këshyrë hol, edhe me analizu, diku 360 vite mbretria angleze ka qeverisur edhe botën, edhe ujrat, edhe me monedhë, me monedhën e saj. Qeverisja e dytë, e transferimit të pushtetit një ditë sa një muaj, të këtyre 40 ditve, 20 ditve, do të ndodhë kur bët transferimi i pushtetit nga Britania në Shëbon. Pra, bët transferimi i pushtetit në vitin 1946 me marveshin e Bretton Woods. Futët në luftën e dytë fiton, luftën e dytë shëbat dhe bëhen superfuqi, superfuqi botërore. Këtu fillon faza e dytë e qeverisjes, 30 deri në 40 vite, që thojnë population over the top dhe këto vite fillojnë të, të zbe dhe fillon transformimi i pushtetit në një, një dit sa një javë, që një javë i ka 7 vite, 7 dit dhe 7 vite të rinë 10, është transferimi i pushtetit nga shëbohat në Jerusalem, në Izrael, tek, tek jahudit, të cilët e jënë duke i bërë para pregaditjet e fundit për shpalljen e Mesias. Dhe kjo fazë e fundit, një ditë sa një javë dhe ditë të tjera në vazhdim, është faza kur e, e marje së, së pushtetit nga prezidenti Trump, tërhekja e ushtrive, ushtrisë shëbave nga Lidje mesme, nga Afganistani, Iraku, Siria, Libani e tjere tjere, dhe tani e patëm pandemin, në gjatë mandatit të prezidentit Trump, ekonomia Amerikane u lëkund, erdi në pushtet e, ekonomia, në, në shprejhje ekonomia e vendeve të Brexit, dhe e, kemi tani edhe inflacionin e dolarit Amerikan, e, dhe qështje tjera të që kanë kan për ndër, ndërlidhje me rënjën e pushtetit të të, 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 të pa diskutuëshë në nivel global nga Amerikanët. Tani jemi të faza e, e, e ditve kur është duke u përgatitur veç edhe dalja e ti në Jerusalem. Në Jerusalem që për synim vetë jahudit e kanë krimin edhe shtetit të Izraelit bile e kanë edhe flamurin me dy vija. Dy vija anash, lartë edhe po është vija të kalëtër që në nënkupton dhe simbolizon lumejt nga Nili deri në Eufrat. Pra nga Nili deri në Eufrat e, ka qenë edhe mbretria e Davudit, i cili, e, të cilin këta predispozojnë se janë pasuesit e ti dhe do të duhej të kenë këtë qeverisjet të që e kam patur dikur. Dhe e, ndërtimin e tempullit të tret, ku është Gjamia Al-Aqsa, po. dhe për që aty kërësisht po është duke u bë lufta, ë... është sheja e fundit e lajmrimit të daljes e dhe në Jerusalem. Pra, gjitha këtu që i përmende, jam para lajmrime të cilat i keni ndzirën nga një thënjë profetike. Jo, disa jenë. Po, Jën, disa thënjë profetike që i kam bo këtë ndëllivje. Profetike? Profetit Muhammed. Okay. Profetit Muhammed. Uh -huh. Pra nga thënjët profetike dhe transmituesit e thënjëve profetike të Edhe profetit Muhammed. Dhe keni bërë një ndërlisë shmeri pra gjitha nxarjeve në botë. Pa tjetër. Dhe krenare, për pa, shka pa, është me rëndësitu, që të gjithë profetet, uh -huh. kjo është logikë, ta është kemi të, të logikë, asë kemi të, të hadithet ose thënjët profetike. Të gjitha, të gjithë profetet neve nau kanë paracitur, Jo për me njëherë nga qjeli edhe në tokë edhe kjo është profeti ujë. Pra të gjithë profetet kanë qenë nga populli, burim i popullit. Nga besimtar, nga njerëzit më të pasër, më të drejt, më të dinjitetshëm, më, më fetar, e tjerë, e tjerë, ka dalur profetet. Të njëjtën ko, janë duke e përgaditur vetë uh, jahudit tani, janë duke e përgaditur një uh, karakter të tilë, identik në 99.9% si që e ka spjeguar profeti Muhammed pëmjën e dëgjallit apo pëmjën e mesihull dëgjallit. Kemi dhe fotografit të kemi, ke, kemi përgjithur që... Kemi fotografin, që pra... Personi që ju me mendoni që kërë është mesia. Po, pa tjetër. është njëri nga... Kjo është kjo përsan? Kjo është njëri nga uh, rabinët e rinjë uh, i cili është duke vepruar një ko uh, i ka 4-5 vite, që është duke vepruar në Jerusalem me spjegimet e, e, e Toras dhe spjegimet fetare hebraike, e, person të, i cili, të cilit edhe pse është në moshë 30-32 vjeqare tani, është 32-33 vjeqare, ka që moshë të rejë, rabinët të cilit i ka përreth rreth, i apuhë thindorën. Pra, shikoni këtu. Pra, e përzgjedhje e kujtë është kjo? Kjo është përzgjedhje e vetë rabinëve. Okay. po i konsenzusi i rabinve mm -hmm. se kjo është personaliteti më i pasur dhe dhe kjo fotografia. A janet, kete. pra fotën që po e shuhim këto. Krenare. Uh, po, vetëm vishë ndalim po. pak, tek aspekti uh, fizik i pomjes. Po. Ato që ne kemi dëgju edhe që në është thënë pra nga uh, feja po. islame, po. nuk përket me këtë pomjes. Të e këto zjes... Umir dhe po. për shambull dhe gjalli zakonisht është spjegu si një person me një mesy mbol. Po, është të vërtit. Si, si spjeguat në aspektin fetar, pra Ta, a Ta kanë, që ju... këtë spjegjime kanë bo, këtë spjegjime kanë bo e, këtë spjegjime kanë bo e, kërë këput, mm -hmm. ligjeruësit fetar të doktrinave vehabiste të cilët kërësisht ata janë që i marin thënjet profetike edhe të gjitha shkrimet edhe burimet islami i marin që thot popullion kalëp, nuk marin me analogji thuhet se edhe Dejalli në një thënje profetike, thuhet se Dejalli do të fluturoj, do të fluturoj me një gomar me vesh të hapur. Pra ata e presin që Dejalli ka me fluturu me gomar me vesh të hapur. Sigurisht që ka, e ka simbolikën e ka, ka simbolikën me, me full për këta aeroplani. Me, me interpretu me, me që nështë të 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 rrëth dëgjallit. Një, dëgjalli në një forma për tjetër është para një ndër dhjetë para lajmërimet më të fuqishme dhe përfundimtare të, të ardhja së ditës e kiametit, pra mbarimi i botës, dhe e dyta, veprimtaria ndëllidhet me atë veprimtarin të bëmat e dëgjallit. Për s'ka i rëndësi së formës fizike të jashtme, që ka hadithë, që e, e përmendin ashtu, E, për kërëh kësaj rëndësia të formës fizike të jashtme, pra, ardë dita e kiametit dhe të bëmat e dhe janë dy top tema që ndërlidhen me te. Përse, shikoni, problemi maj madhë në islamistik, apo ndasit më serioze, që shumë herë kanë qua dhe në lufta ushtarake, është interpretimi i hadithet. Hadithet janë borimi i dytë i, i shëriatit, i të drejtës islame, e fjesë islame, por interpretimet që i bëhen haditheve janë atështë të numërta sa kanë kriuar me zhebe ndasiv fraksione dhe lufta midis besimtarve. Duke u lonë në harres se, si kurse edhe Kurani, një ashtë dhe hadithi i pranan tri forma të vetme të interpretimit. Kimi interpretim e diskriptivë germ për germ, fjall për fjall, ashtu si që kuptojmë, e kemi tefsirin ose interpretimin tematik, mlidhen lidhen hadithë ose ajete atje, atje në përfaqet të ndryshme të Korani dhe kutubësite, dhe nëzirët një tem e caktuar dhe spjegohet tema, dhe treta është... Po, një dhe përfundim, të shta, për interpretim. Po, po, edhe forma e tret është interpretimi alegorik hmm. ose simbolik. Dytë të parat janë të foqishme tek synetet, interpretimi po dhe... alegorik është të shiitet të, të cilet e mbështesin fort edhe këthimin e mehdiot. Edhe ashtu dhe luftat në përgjësit të kryumat janë të kë interpretimet, pra interpretimet Inter e hadatëve. Naturisht, problemit në islam, në islam taqur, të qurë, në shëshin muslimane janë përkëthimet e, e Për shumëll, ke koncepte o. islame, islamike, ke medhebe, të cilët kuptimin alegorik, ose logik, po. racional e kundërshtojnë dhe e konsiderojnë për haram. E, Që është di shka anti islamin pra, në, në kuptimin e plot. Për temen tu, për shumë për dëgjallin, a ka një për kufizim të plot edhe të prirë, sepse Ariani ti tha këto tha spjegimin për dëgjallit me symbol e kanë vehabistet. është kështu apo ju? Po, pikërisht, e tash, Me që janë tri forma të spjegimeve të haditheve, o. janë tri forma kërësore të spjegimeve të dëgjallit. Nëse nisëm nga përshkrimet e haditheve në mënyrë diskriptive, dëgjallit në qenë ka që person. Me një sy, apo me dy sy të djathin të, të verbër, qërë, i punon vetëm i majti, e këshyrë vetëm e, bën vetë shërë, bën ndasi, e, shkakton e, trauma, shkakton probleme, konflikte, lufta, gënjështarë dhe të nxashme. Pra, interpretim diskriptiv fizik. Interpretimi tjetër të cilën une e mbështes shumë, dha aj nuk do të motë është interpretimi alegorik. Një numër i madh i djetarve të thellë e mbështesin atë. Se Fjala det gjald nuk ka të bëj me një individ fizik, me një njeri, por është formë simbolike e përshkrimit të një anë të vetme dhe i është anë materiale e cila e denigran e mahan e nuk e pranën e rëndesin e anës shpirtërore të njeriot, pra është vetëm njëra anë e medalje së njëriju. Po, Takëtimi të njërë fotografi në rgjia, pra që këshim e Duke e haruar e arne, se vetë kur anë e shpjegon në mënyrë shumë të qartë se njëriju, përvesh që është, që është qenje ose entitet fizik, po, është fizikum, e ka edhe pjesën shpirtërore të saj. Po, që kytë dhe gjallë, po, në formë alegorike, është parja, është bota materiale mm -hmm. e cila e mohon pjesën shpirtërore që është kaq e rëndësishme po, për atë. Janet... Jo, më bez bosh për e a thonë këto. Po. Atërë cila është e vërteta, mm -hmm. Allahu Alem. Me qenë se Allahu Gjellëshanuhu neve nuk në ka thonë në asë një vend në Kur'an se bashkë në cilën ditë do të filon kiameti, shkatrimi i botës dhe jo mëllë akhir, dit e rinë gjalljes, gjdo gjë që thuhet rrëdhë dhe gjallit, me që ndërlidhet me ditën e mbram, mund të konsiderohet form hipotetike, hipoteza, hmm. të cilat i kanë antitezat dhe që kur A, në shta, ne nuk mund të nxerim tezën për fundim të kaluarën. Gjithmonë, pra, gjithmonë, sa ja të të gjallë dhe të shumë për isha liu, para, hadithi pejgamberit thëtë se nuk ka asë një nga pejgamberit para amje që se kam tërheqen vrejtjen popujve të tyre jon, për dhe gjallë. Jonë, jonë, si pas uh, uh, interpretimeve dhe thanjeve profetike islame, jonë dhjetë shenja, dhjetë shenja të mëdha, thuhën, se shenja të vogla ka të ndryshme, po dhjetë shenja të mëdha që i kena me i pa, që i doken, e, para fundit të botës. Njëra prej tyne. Po, po përvec, këtë mbeta bërë shpe e thonën. Përveç Mel Hamas, luftës së tretë botrole nukleare. Mel Hamas nukleare. Po, luftë, po, po, dhe po, po, të thët lufta nukleare, nukleare, po, shkatri, po, shkatrimtare. Po, luftën lufta nukleare shkatrimtare. Po, të shta për kthejt, Njëra. njëra e dyta, Uh, njëna prej shejave o uh, në tri vrima në tokë, një një lindje, një në përendime dhe një në Arabinë Saudite, zjarin nga jemeni, uh, mandi është dhe dhe është duhan, është tymi. Tymi, po. Tymi. Po tymi nuk mund me dalë, nuk mund me dalë... Pa obo lufta. Pa. Pa, pa, pa pas një luft nukleare. Po. Pra, mm -hmm. të gjitha e ka një ndërlidhje. Po. Por unë deshta të ndërlidhen të karakteri... Po. Të pa, karakteri ta, i, i formës, karakteristikën e formës dhe gjallit. Po. Se si neve, si fmi, uh, në kanë... Me një farë formi në kanë friksu, nga të gjalli se është me një sy, Koda? e është e, si... Jo, ka dhe i ligjarata të hoxalarve. Ka dhe i ligjarata të hoxalarve, ja, po të tregova të cilave po. i hoxalarve. Por, por, me u këthy në atë se si është spjeguar forma mm -hmm. e dhe gjallit, apo antikrishtit, sepse shikoni, këtu është një gabim. Po. Ne, ne, konkret, kërësisht muslimanet, edhe në kohën e tanishme, të kose luftës në Palestinë. Ne po harrojmë që kush ka qenë urdhëruesi për ekzekutimin e Jezusit. Urdhëruesi për ekzekutimin dhe kryqëzimin e Jezusit. Hebrejt. Hebrejt pra. Po. Po Hebrejt kush Hebrejt vetë ka dëmëra. Prandaj unë po çuditem me përkrahjen e të krishterëve që po ja japin hebrejve sot. Sepse sot palestinezët i kemi në të njëjtën Lëkur të... Amo janë interesat ekonomike, që i ka shpjegjim. E dyta, e dyta, të profeti Muhammed a.s. i cili e ka shpjeguar pamin e dhe gjallit, kur ka me dalë në formën fizike, para neve, është se do të jetë diku të tre vjetave, të jalliri, me një trup të formësuar, flokët e gjata mbi supe, ka qorella, jo të dreva shumë, po të lakuar, a thot. E, syrin, syrin, njërin sy do të ketë syrin e gjallë, do të kjenë të verbër, por, pra për shkëtu një alegoria, po karakteristik e interpretimit, sepse në kohën e profetit Muhammed nuk ka pas syze. Po. Pa. Por, e, sot personi në fjallë, E, e, është me syze. Ta kemi foton në vetë me po. Po, është ë, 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 Rav ë, Shlomo Jehuda, Rav Shlomo Jehuda, edhe regjia e ka vështë një profil. Kjo. Kjo është, pra, shikoni, flokët të ka qorella, i ka të mbledhuna për rrëthë veshve, sepse jahudit ashtë i mbledhin. Pra, kur t'il shonë, ati i bohën dredha dhe i, i, i dalin bi një supe. Një rrisu i po super. të verbar? Syrin e djath, në këtë rrasë, syrin e djath mundet me pas të dëmtuar më shumë se të majtin. Mm. Pra mund me pa me të djathin shumë më pak se sa so me të majtin. ti ka, ashtu që që ka interpretu edhe profeti Muhammed. Po. Si kokra A ka ko dhe si bishkat një argumente, pra pas kësojna, sepse njerës me pamje të gjajshme, ndoshta mundemi me gjetë. Po, te, te muslimanët, tek muslimanët, thot profeti Muhammed, thot, ta aj do të shkruaj në ball kafir. Po. Qafer ose i pa i, I pa, pa fe, fir, po. i pa fe që thon Musa, që nuk, muslimat, zot, që pa, nuk pa. po i pa Zot. Po. Pra do këtë fjalë thotë do ta lexojnë edhe ata që dinë shkrim lexim edhe ata që, që nuk dinë din shkrim lexim. Pra edhe këtu është pyetja alegorike. Si mundet me lexu ai që nuk dinë shkrim lexim? Pra vetpamja e ti e këtij mesiut, vetë po amja e ti do të antregon se është i pa, i pa fe, i pa bes, i pa fe. Po pëse po e beson, Arjanet, se du të me besu që është kjo përsan? Sepse të gjitha karakteristikat, të gjitha karakteristikat të cilat unë i kumë përmbledh, zote edhe në mësë mirë. Po. Por unë dyshoj në 99.9% që është kjo përsan, i cili pas luftës, që ka me ndodh me Iranin, tani me Izrael Iran, që po pritet me ndodh, është një, një hadith tjetër që thot se do të vinë 70.000 uh, jahudi, hebrej, uh, nga Isfahani, që është në Iran, në përkrahje të ti. Pra, A për besoni, profesorio? Autenticitetin e sakë është. Po, e... Uh, Unë e prapë uh, po me insistue në atëse nuk gudzojmë ti neglizhojmë tri format e interpretimit të haditheve. Fjallë për fjallë, për interpretimin tematik po. dhe interpretimin po, alegorik. Pra, me gjithë po e, pan, e arianike, po me interpretimin e hadithëve? Mu e hadithët e pejgamberit, përshkrimi i dëgjallit që bëhet në përmes hadithëve të pejgamberit, ma shumë më asociojnë me civilizimin e tanishëm botënorë se sa me këtë person. Përse, tekstualisht, edhe unë e po thëmë sikur, sikur ju, e, i kam nëzirë tekstet kryesore të haditheve se si e përshkruajnë dhe gjave. Hajde profesor. Një, thëtë do të bën gjakderdhje të mëdha si asë një më parë në histori. Dë, do t'i leviz edhe ret e shiot. Kur kanë mujtë ret e shiot më u levizën, si kur sëtë. Mua një ditë më kanë kritikua, jo një ditë, po një herë, sepse kam thënë që rënjë e shiot është në dorën, mund të jetë edhe në dorën e njeriot. Ne jemi dëshmitar. Vili, vili, të... këtu po në dhe tërmitet, oshtë, të aplosoj. Edhe tërmetet edhe kemi oshtë të rëmëqë. i cili ty dhe mu në ka qitë pifejës. Pse kemë thonë kështu? A okay. ka qenë zënësimi a me Po, pra, po, shëtë. Pra, e, i levizin edhe... e vababiz dhe ai, Do të urdhërëj qëllin të leshoj shi në tokë dhe të nëzjeri kokra. Pastaj, do të nëzjerë thesare, do të nëzjerë thesare këtë dëgjan, edhe nga shkretetira, dhe shkretetira do të bëtë një borim i rëndësishëm i botës, një borim i rëndësishëm ekonomik i botës. Pastaj, sasi e madhe shqie do të shëqëroj shkretetiren, meke dhe në medine po bohën vërshime në haremin e qabës, do të paraces një uj i cili në të vërtet është zjarë dhe do të paraces një zjarë i cili në të vërtet është një uj i cili para prakesht e de mendjen e njeriut dhe pastaj manipulon me të si gjitha, a do dhe të pushtoj gjithë botën dhe parësit pe i gamberi për të shpëtuar kësaj Ua i du me stëta atëm. në mënyrën më adekuate dhe më të fuqishme, që ndërlidhët edhe më fuqien ushtarake, dhe më falë, oh. ledzoni dhe të ajetet e pare të surës keth dhe dhe të mramat. Që kytë dhe gjallë, a ka dhe gjallë më të madhë, se bota e tanishme të cilën ne pojetojmë ku vlerat njerëzore, vlerat shpirtrore, po, aja kritan, që qohet, jetike jo, nuk vlerësohet fort. Për pra, po, për te asaj që e ja tha profesori, në lidhje me formën fizike, unë Profesor, nëse ja... ne për i gjitha këtu, po, pra edhe luftën, po, edhe gjitha këtu jonë hadithet të pejkamberit janë të shkruara, pra po, besoj që gjithë muslimant në shtetet muslimane sidomos, do të duhet i dinin këto, sepse i kanë pjesë të po, po, ligjeve të tyre të përdeqme. Sigurisht. E, bravo, po, të përdeqme, pa po, po, po ju ligjore të shtetit, po, po, se nuk e, ka shtet që i që vepranuje po, me, me shëriatit. Sigurisht po, po, me... Po, bravo, të po, njëtën e përdeqme, po, po. Praktika të radita, po. Dita, po. E, edhe, po e shuajmë të ashemi dëshmitar të luftës në mes të Izraelit dhe dhe Palestines. Po. Pse pra muslimant nuk po bëhen gati për të luftuar këto, por të kundrë po e bojnë? Përshka këse për shkak se i ka mujt, i ka mujt e keqja. Ne edhe në njën nga emisionet e kësaj... Filim e, e shtata. Në oh. njën nga emisionet e kaluara, oh, u përmen për këto, e... imaginoni edhe guacat, më falni, të veceve i kam bo me ari. Mm -hmm. Me qindra miliona dolar për i paguajnë lojtart. Lojna e ka boat si hipodroma, ku i mojnë mm -hmm. kuajtë, për vrapime, i kam bo sigur hotel 5 uje. Po, Gjithë këto hargjime... Kemi vetëm edhe një minut po, në përfundim të po, emisionit. Falë, oh, profesor, sepse kuhave që ka po, uh, përfundu. Në qofë është këj dhe pra po, po supozoni që është këj dhe gjalli, po, qëkar uh, pritet në dodh? Jemi në fund botës? Uh, pas daljës e dhe gjallit, këj thuhët se do të qeveris uh, botën për 7 vite. Uh, si pas uh, analizave të cilat uh, thuhën edhe i kom dzirë. Po. Pra, për këto 7 vite, a i do të, do të, do të qeveris dhe do të, të nënshtroj popuj që të besojnë se kjo është profeti, Mesia. Po kjo Mesia, që ka dalë në tokë edhe është tani në Jerusalem, Mesia i kujtë është, dhe kush do të shpalë Mesia? Populli i Izraelit, Hebrajitët, Hevrejt, jahudit. Pa thunë si pas uh, doktrine svetore që pas taj do të zbres uh, i vërteti dhe do t'a luftoj. Do të zbret do Isa. Lufsoj. Pra, pra. Do të zbret Isa. Një nga shenja të kjemi. Po, të të kjemi, do të zbret pa, Isa. Dhe t'a luftoj. Pra, dhe t'a luftoj, pra, po, po, po. edhe para Isës do të zbret Imam Mehdiu. Pra, I cili, Imam pra, Mehdiu, t'ashtë është kjo më rëndësi. Imam Mehdiu, me zbritin e Imam Mehdiut dhe luftimin e ti, Imam Mehdiun dëshirojnë së pari që vet Arabët të avrasin. Pse? Vet Imam Mehdiu. Dhe aji kërkon strehim në meke, në qabe. Këtu të rekonë këtu është nivelli i, i ta... vabizdve të Saudite. Uh, Saj për këtë fjallës imam Mehdi, e, shikusit do të adhinë se nuk ka fjallëa për emën Mehdi, për fjallëa Mehdi rrjedhë nga hidaje shpatimtar, pra po, imamit që do t'i shpatimtar. Falim deri që ishte si, dhe sot me këtë emë shumë interesante për shikusit e televizionit dhe gajinë. shumë Shikujës të ndëruar, ju falendroj për vëmendjen, juftoj të shoqroni me programin e fundjaves në kuadrë të televizionit duke gjinin, dërka që me emisionin tjetër komplot të ri, do të takojmë nesër mbrama duke filluar nga ora 25 minuta. Mirbeqe.